Dashuriet edhe dashuranat e astrologjisë. Jemi sërish së bashku. Sot kena me fol për një event qellor që e krijon Neptuni. Neptuni ka qenë retro edhe tashmë po kthehet në rrugtim të drejtë. Çka është Neptuni edhe çfarë energjie na jep Neptuni? Neptuni neve na jep energjinë e mjegullës, paqartësisë, pasigurisë. Neptuni është për shembull anestezioni, Neptuni është alkoholi, çdo gjë që na trollon, na jep paqartësinë mendime ose në emocione është Neptuni. Ai gjendet në Peshqi edhe tashmë e ka nis rrugtimin e vet të drejtë sepse ka qenë retro. Çka ndodh me të gjitha shejat me këtë event qellor, po shkojmë radhazi, mas pari me dashin. Dashat në këtë event qellor do të kenë mundësi që të kuptojnë disa rrena, sepse Neptuni është edhe rrena. Çdo mjegullim, çdo gjë që e kena të paqartë në jetën tonë, pra është Neptuni, e tregova. Për dashat, kjo do të ndodhë në nivelin e pavetdijshëm. Ose si me thonë, në ëndrat e veta, ata do ta shohin një realitet vetin, të cilin ata nuk dojnë vetes me ja pranu. Për dashat është shumë me rëndësi që të jenë sa më shumë kohë vetë, në këtë javë, sa më shumë kohë të jenë vetë, edhe të mendojnë për veten e vetë, edhe për ëndrat e veta. Diçka prej ëndrave të veta, ose diçka ata kanë ndërru për veti, në fakt ka qenë një iluzion i madh. Demi. Për demat është shumë e rëndësi që ta kuptojnë që dikush në shoqërinë e tyne është të i punu diçka mas shpine. Ka të bëjnë me një rren e cila po rren ose me një të pavërtet të cilën dikush është të ja bo mas shpine. Ai është në rrethin e vet shoqëror, por jo të afërt, gjon. Për binjakët në këtë javë do të jetë e mundur që ta kuptojnë një pozicion i tyni, një status, një punë, një karrierë, ose çka do që ka të bëjnë me reputacionin e tyne, ka qenë rreme. Në fakt nuk ka qenë shumë e vërtet, ose kanë pas iluzione edhe kanë mendu për veten që janë diku. Tash Neptuni i kallzon se ku janë në fakt. Një e vërtet po del. Gaforja. Na kena fol për Neptunin, për bashkë me Neptun aty është edhe Saturni, i cili po ashtu do të bëjnë ndryshime. Kur janë afër këta dy planeta, Saturni është karma, ose është gjykimi jonë, ose mënyra qysh na e gjykojmë veten dhe qysh na gjykojnë të tjerët, bashkë me Neptunin, për gaforët në fushën e 9 do të bëjnë ndryshime në atë mënyrën se si ata kanë bashkëpunu me të hujt, me njerëzit e largët, me diasporën, me dikon që jeton jashtë, me mësimet të cilat janë për te shkolle, diçka kur ti mëson, jo pse duhesh për me marrë notë, por mëson pse dëshiron me mësu. Në këtë drejtim, gaforët janë të thirrura që të krijojnë diçka të re. Luanat, transformim total për luanat. Luanat i kemi fatlum në 2026-ën. 2026 është në prag të derës. Luanat do të kenë shumë fat edhe një transformim shumë pozitiv do të ndodhë për ta. Sepse Neptuni për ta do të bi një të vërtet e cila është më tepër se reale. Virgjëreshët e mia të dashura, ata të cilat kujdesen për të gjithë neve, na nuk kujdesemi fort për virgjëreshat. Spaku ata ashtu ndihen. Ky event qellor ata i gjenë në raporte të cilat janë afatgjate. Jo këta raportet hajde po pim kafe edhe nesër na shtas telefonohemi, por në raportet të cilat zgjasin më shumë vite, edhe të cilat do të jenë transformative në këtë periudhë për ta. Jo do të kuptoni diçka që ka të bëjnë me një iluzion lidhur me raportet e juaja. Peshorja. Diplomatat, ata të cilët e masin fjalën, e masin veprën, gjithçka për ta matet. Për peshorët manin mend, gjithçka matet. Ata kanë peshorën e vet me të cilën i masin të gjitha. Për ta, ky event qellor ndodh në punë. Duhen të kenë kujdes në punë, sidomos me punë të cilat bëhen për ditë. Jo ata punë që janë të ralla,
e ke njëherë një javë, një takim, një bordë ose një çka do që tjetë. Po përditshmëria, aty do të kemi thymje të ëndrave. Akrepi, o mjera unë për akrepat e mi. Janë të e prit dashurin që sa. Dashuria po vjen e rreme. Si ka mundësi që akrepat asësis po munden me dalë në dritë. Të dashur akrepa. Kujdes nëse keni rënë në dashuri këto ditë, ose këto muj, ose ju doket që jeni të dashur me rënë në dashuri, po ju doket nuk është e vërteta. Kush ish ma optimisti i tonë zodiakut, kush gjithmonë i marrësanet me pozitivitet, ai që ka edhe Jupiterin sundus, e ata janë shigjetarët. Shigjetarët e mi të dashur, të cilët këtë vend qellore pritni në emocionet e juaja, në raportet e juaja brenda shtëpis, brenda dyrve të shtëpis, juaj do të ndodh një çka do të ndodh? Do të ndodh një, mos them zhgënjim, po do ta kuptoni një të vërtetë më. Shigjetari është sezona e tyne, gjithmonë duhet me ja uru ditëlindjen shigjetarëve, mirë po duhet me kallëzue që kanë edhe plot planeta tjera aty brenda në shtëpinë e vet. Kështu që për shigjetarët është një periudhë shumë dinamike që po ndodh. Bricjapi, raportet me kolegë, raportet me njerëz të cilët janë aty në rrethin e juaj, me kojshit, me motrat, me vëllaznit, aty do ta keni një iluzion, do të thehet, një sen në të cilin ju keni besu shumë gjatë, tashmë do ta marrë formën e vet, sepse Neptuni po ecën direkt. E kësaj radhe i sjell të vërtetat. Inshallah nuk i rrit rrenat. Ujori i cili po pret pare, po pret me i marrë disa pare prej moti. Neptuni tonë kohën ja ka bo mjegull, ase si se kanë kuptu ku janë edhe pare dhe pse s'po vinë në duart e tyne, tashmë ka ardhur momenti kur ata do të kuptojnë se çfarë ka ndodhur me ata të ardhura, ose me ata fitesa materiale, ose me ata gjana të cilat ata mendojnë që i takojnë. Ujorët pra e kanë shansin që të kuptojnë se çfarë po ndodh me financat e tyre. Peshqit, intuitive tonë, ata të cilët në fakt të kanë aty edhe Saturnin edhe Neptunin, edhe e kanë që sa kohë. Është një periudhë bajagi e vështirë për peshqit, sepse ata po vedisohen, po kuptojnë çdo ditë e më tepër për rrethin e vet, për njerëzit rrotull, edhe për interese të cilat po sillen rrotull. Kush ka interes, kush po rrin për qef, kush piton vërtet. Edhe në këtë javë po ashtu, ata do ta kuptojnë një të vërtetë madhe. Kush janë ata të cilët vërtet janë të i dashur peshqit. Këta pra ishin të gjitha shenjat, e ju që keni qef me ditë më tepër për veten, e dini datën e lindjes, e dini vendin ku keni lind, e dini edhe orën e lindjes. Ju që se dini orën e lindjes, muli vetë një nanat, se është shumë e rëndësi për çdo hartë natale. Mundrimi pas një hartë natale që është unike, e vetëm e juja, nuk ka të bëjë me kurrë tjetër, mundrimi pas me mu, por duheni me më kontaktu, këtu e keni ku mundeni me më kontaktu, e keni edhe numrin e telefonit, edhe Instagramin e Facebookun, ku të doni ju. Me rëndësi është me ditë që harta natale është një navigacion i jetës. Është një hartë e cila na tregon se ku jena të shkuna, për çka jena të marrum, për çka jo, kur jën dashnia, kur s'ka marrë, a është e vërteta, apo të rrend, apo të rrethon. Të gjitha këto i kuptojmë në hartën natale. Boni terminin e ju se shumë njerëz janë të interesum. Nëse keni qef me pa kësi video, si kjo, boni një subscribe faqen, edhe shkruni koment, boni like-a, edhe t'jeni të butë me veten, edhe shumë të kujdesshëm me të tjerët.